أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دريم ذل ذريمات إتاقين الله عز وجل صلوات السلام والبيغامير صلى الله عليه وسلم تندرور الغزر دموت رأي منا سيكنا للجرات وبسيمة المسلمان ذاك من بيت الرفا دوك فول البر siratin, pra e cila është ura mbi gjehnem. Dhe shojmë se çka është sirati, cili është përshkrimi real i siratit, ku është vendodhja e siratit dhe si do të jetë gjendja e njerëzve mbi sirat. Normalisht që ndodhia më e theksuar për ndodhive të ditës së kiametit, pra është edhe kalimi mbi sirat, urën që shtrihet mbi gjehnemin e Allahut Azza wa Jall. Gjehnem për të cilin Allahu Azza wa Jall pra ka vendosur që në të të fut ata që janë rebeluar kërshë ligjeve të ti subhanahu wa ta'ala. Dhe kalimi mbi urën e siratit është normal i vështirë dhe ka pamje të frikshme, të tmerrshme, kurse Zoti Xhella Uala me mëshirën e tij dhe me drejtsinë e tij forson në të këmbët e tauhidit apo këndet e këmbët e atyre që e ka njësu Allahu Azza wa Jall kanë qenë njësues të tij. Ashtu siç i forsoj zemrat e tyre në këtë fe në dunjo, pra Allahu Azza wa Jall në këtë formë i forson ata në urën e siratit që të kalojnë atë. Nëse këmbët e atyre që kanë qenë të humur këtë botë nuk e kanë respektuar Allahun Azza wa Jall, këmbët e tyre do të rrshasin, ashtu siç zemrat e tyre pra rrshitin nga rruga e vërtet, rrshitin nga besimi dhe siguria në këtë botë, pra rrshitin edhe zemrat e tyre në këtë dunjo nga realiteti, nga pësimi i vërtetës. Dhe normalisht kjo është një sprovë e madhe dhe është sprovë e vështirë. Kush pëton në te, pra e kalon urën e siratit, ai do të ketë fitim të madhë dhe të jetë i shpëtuar, ka korë sukses dhe normalisht ka shpëllime të panumër. Dhe ndërsa ai që mbetet mbrapa edhe dështon normal, ai meriton dënimin e Allahu Azza wa Jall për shkak se pra nuk e kalon urën e siratit, Allahu na ruajt. Dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam ne ka lajmëru normalisht për shumë gjëra të cilat ndodhen ditën e gjykimit dhe normalisht e pejgamberin e ti e Allahut e ka lajmëru vetë Allahu Azza wa Jall. Andaj pejgamberi Azza wa Jall ka përmendur gjendjet dhe ato që të ndodhen ditën e kiametit dhe vendin e gjykimit. Për këtyre ndodhive pra është edhe kalimi mbi urën e siratit dhe pejgamberi Azza wa Jall ka sqaruar se atë ditë edhe të dërguarit e Allahut friksohen dhe shpresojnë shpërtim prej Allahut Azza wa Jall. Dhe umeti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, umeti jonë do të ketë dobi prej shefatit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe kjo urë e siratit pra ka disa cilësi, dhe ata që kalojnë mbi urën e siratit janë në gjendje të ndryshme, pra dalloj njerëzit në kalimin e urës së siratit. Sirati, sirat në gjuhë i thuhet pra në gjuhë apo kuptimin gjuhësor i thuhet rrugës e cila është e qartë. Për dhe siratin ahiret është ura që shtrihet mbi xhehenem, mbi të cilën do të kalojnë të parët edhe fundit të kësaj bote. Cilësitë e siratit, siç do e cekëm më lart, sirati është ura që shtrihet mbi xhehenem, ajo është më e prret, kanë thënë pejgamberët se sa shpata dhe më e hollë se fija e flokut. Në të ka gjemba si gjembat e sadanit dhe ganxha, me të cilat mbërthen ajo njerëzit. Gjësia e saj është 1 muaj larg dhe është e mbuluar me plot errësirë dhe gjëra të frikshme. Ganxha është për qëllim pra shufër me metalit me majë të kthyer si grep që shërben për të kapur ato për të mbar për të varur diçka, Allah na ruaj, sepse grepi që është pra ose kështu që është vendoset pra për të varur këmishët edhe kështu me radhë, këtë formë pra do të jetë ura siratet e frikshme, Allahu na ruaj, që do të nxiten njerëzit dhe disa prej tyre do të bëjnë të. Pejgamberi alayhis salam në hadithin që ka shënuar Buhariu dhe Muslimi në sahihun e tyre, thot pejgamberi Allahut pasaj sillet ura e siratit dhe vihet mes dy anëve të xhehenemit. Than shokët e pejgamberit sa sahabët, ja Rasulullah, o i dërguar Allahut, çka është ura e siratit? Tha pejgamberi sa ajo është errëshqitshme, është luhatshme. Pra ndër të hidhen gremxha dhe kanxha, në për të cilat ka gozhda të shtrira, në të cilat ka gjemba të lakuar, si gjembat e Ukajfës në Nejd që i quajnë Sa'dan. Ebu Sejid el-Khudri radiallahu anhu ka thënë, më është komunikuar, më ka lajmë se ura siratit është më e hollë se fija flokut dhe më e pret se sa shpata. Hadithin e transmeton Imam Muslimi. Dikush mundet me thonë, pse po thu hadithin e transmeton Imam Muslimi?
Kuralisht, kjo është fjala e Ebu Saidit El Khudri. Normalisht që për gjëra që kanë të bëjnë besim, për gjëra që kanë të bëjnë me gajb, Ebu Saidit El Khudri, po edhe gjithë sahabit, nuk flasin nga hamendja ti dhe normalisht që këtë qështë e kanë dëgjuar nga pejgamberi alayhi salam. Pas përdorjes së librave, fletushkave, pasi të peshuan veprat, të arrinin disa llojet shefatit, të kaluan pranë haudit pejgamberit selam për të pirë ujë prej tij, dhe pasi të bëhet llogaria dhe gjykimi midis rrobave do të jetë kalimi mbi urrën e siratit për të shkuar në xhenet ose në xhenem, Allah e rujt. Njerëzit në ditën e gjykimit normalisht kemi thënë se janë të ndarë. Besimtarë sinqerë se adhurojnë Allahun azza wa jalla dhe nuk i bën atij shok në asnjë çështje. Dhe munafik, dyftyrsha, normalisht dhe i dhujtar, që adhuruan dikjen tjetër poshtë Allahut azza wa jalla. Pra njerëzit kanë ndonë tre lloje: besimtar sinqert, munafik dhe normalisht i dhujtar. Se për këtë i dhujtarëve, ata nuk do të kalojnë besirat, por do të binë direkt në zjarr para se të vendoset sirati. Dhe në besirat do të kalojnë çdo kush që ka përkatësinë islame dhe nuk kanë në shirk, pra do të kalojnë besimtarët dhe normalisht hipokritët. Pse hipokritët? Nga sa do nëmë ata si kanë bërë i dhujtari Allah dhe zhëre, por që normalisht kanë pasë që fatësinë në besim. Munafikët dhe siratit do qëndrojnë ata që besuan pejgamberin Allahut normal, njësuesit të tauhidit, monoteistët e Allahut azza wa jall, me secilin do të jenë edhe besimtarët gjunjëshorë që kanë bërë mëkate të mëdha dhe munafikët. Mbi ta do të hidhet errësira pra se të kalojnë urrën e siratit dhe pastaj secilit njeri do të jepet një dritë në bazë të imanit, besimit dhe veprat e mirave që ka bërë ai në dunjë. Aisha radhiyallahu anha ka thënë: u pyet pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadithin që ka shënuar Imam Muslimi në Sahihun e tij, se ku do të jenë njerëzit atë ditë kur toka dhe qiejt do të ndryshojnë e të bëhen të tjerë. Tha pejgamberi se ata do të jenë në errësirë të madhe të frikshme para urës së Siratit. Dhe në këtë vend do të ndahen besimtarët nga munafiqët, të cilët do të mbeten mbrapa, ndërsa besimtarët do të kalojnë përpara në urën e Siratit. Dhe midis tyre vihet një mur i madh që i pengon hipokritët e munafiqët dhe nuk mund të arrijnë hipokritët tek besimtarët. Siç ka thënë Allahu azza në surën Hadid ajeti 13: يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه وظاهره قبله العذاب. Adit hipokritët dhe hipokritët do të thonë besimtarve: na prisni edhe neve që të marrim diçka nga drita juaj që i ka dhënë Allahu azza wajel, por atë do të thuhet: ktheuni prapa e kërkoni ndonjë dritë tjetër jashtë atonën. Dhe në ndërmjet tyre do të vendoset një mur me port, brenda saj ka mshirë, kurse do më honën poshtë saj, apo jashtë saj ka dënim, Allahi në rujt. Dhe normalisht nga kjo dritë do të prejvohen pra i dhujtarët dhe besimtarve që e kam pasu dritën e Kuranit dhe Sunetit, të një kiametit Allahu azza wa jalla do japë nur dritë që o ndryshon rrugën nga rësira asaj dite dhe o afërsen këmbët në sipërfaqen rëshqitjet e urës së Siratit. Nësa munafikët normalisht që ja kanë thyrë shpinën dritës së Kuranit dhe Sunetit sa kanë qenë dunjë, ditën e gjykimit këtë ditë vështirë të mërshme do të përballen me errësira të ndryshme, duke mos pasur as pak dritë me vete, ashtu siç u larguan në dunjë nga drita e Kuranit dhe Sunetit. Për arsye Allahu azza ka thënë në surën Taha, nidhe me këtë çështje: "O men arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati 'ama." A i cili a këthen dritës së imanit, besimit, festime, shpinën këtë dunja, Allah o gjithët do të ketë njëhet të zymët në këtë dunja, por dhe dhe gjukime të darin gjallim të përverber. Kale rabbi lima hasherët një ame, wa këtë kun të basira. A i gjithë pyrës dhe të thotë: o zotë, pëse më kryo atë e verber, ndërsa unë e isha që shihja në dunja, nuk isha i verber. Kale ka dhe lëke atët ke aja të në fenesita, wa këtë dhe lëke tunse. Thotë Allah zërë, në ne ti kemi sjell argumentet tona në dunjo, mirë po ti ki harruasht ato argumentet tona, nuk i ki dëgju, nuk i ki pasu, edhe nësot të kemi harru. O këdhe dhe kene dzimen esrafa, o lem ju umin bi ajatë rabbi, o le adhe e bule akhirat e shëtë dhe u ka dhe shkështu në asot shpëvlem, gjithë që e këtë i kalu, pra dhe nuk i ka respektu argumentet e Allahut azza wa jall, o le adhe e bule akhirat e shëtë dhe u ka dënimi i botës jetër është më i të mërshëm, më i frikshëm edhe më i vazhdushëm. Munafikët hipokritët do kërkojnë prej besimtarëve që të presin, normal që të ecin pak më ngadalë, me qëllim që edhe këta hipokritë dhe munafikë të përfitojnë nga drita e imanit, besimit që Allahu ua ka dhënë besimtarëve,
pra në urnën e Sirasit varësisht nga besimi dhe veprat e tyre. Mirë po atyre do të thuhet, ktheuni pas në dunjo dhe kërkoni dritë, kështu ata mbesin mbrapa të dështuar, të nënçmuar. Nësa besimtarët shpejtojnë përpara e kur dallohen plotësisht Allahu vendon ndër me tyre dhe hipokritëve një mur që ka një derë, në brendsinë të cilët është mëshira e xheneti dhe nga ana e jashtme është dënimi i tij zjarmi i xhehenemit. Vendi i besimtarëve dhe besimtareve është xheneti Allahu azza xhel, kurse vendi i munafikëve dhe i munafikeve është zjarmi i xhehenemit. Allahu na ruaj. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Dhe këtë vërteton fjala Allahu azza xhel në Kur'an. Me të vërtetë munafiqët do të jenë një shkallën më të ulët dhe gradë më të ulët të zjarmit të xhehenemit, edhe nuk do të kesh ndihmëtar për ata. Atyre që do të kalojnë mbi sirat, normal u jepet dritë nga Allahu azza xhel, qoftë prej besimtarëve, qoftë prej munafikëve. Siç ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, në momentin e shikimit të Allahut, atëherë ai u paraqitet atyre duke qeshur. Do të ecë me ta dhe ata do ta pasojnë atë. Secili prej tyre, qoftë munafik ose besimtar, do të jepet nur, pastaj do ta ndjekin atë. Mbi urën e xhehenemit do të ketë kanxha dhe xhemba që do të mbesin, që do të kapin ato që do Allahu, a pasaj do të fiket drita e munafikëve. Besimtarët pra do të shpotojnë. Grupi i parë ty do të jenë me fytyra të ndryshme si hëna e natës 14-çe. 70,000 prej tyre nuk do të merren fare në llogari nga Allahu Azza wa Jall, siç ka transmetuar Imam Muslimi në Sahihun e tij hadithin e pejgamberit aslam. Dhe çdo besimtar do të jepë drita në sasinë e punëve të mira që i ka bënë në këtë dunjë. Ai do të ecë mbi urën e siratit dhe të shpejtoj si pas forcës ndryquese që e ka para vetës e ti. Në varsit e ndryqimi që ka para vetës, ka mundësi të shpejtoj në ecje. Si që ka thënë pejgamberi a.s. në një hadith e vërtet, disave të dujepe dritë nur për paradurve të tyre sa një kodur, e disave edhe më shumë se kjo, e disave sa një palë hurme në durën e djath, disave më shumë se kjo në të djathën. Dhe sa të fundi që të dujepe dritë në gishin e malë të këmbës e ti, e cila herë ndizet dhe herë fiket. Kur të ndizet ai e bën një hap dhe kur fiket ai mbetet pra në vend, nuk lëviz nga frika. Ai dhe të tjerët do t'i kalojnë mbi urën e siratit, siç kanë transmetuar pra Imam Tabarani në Mu'jamin e El-Kebir dhe hadithi është i vërtetë. Lutja e besimtarëve kur janë në sirat. Allahu azza xhalla ka njoftuar se lutja e besimtarëve kur drita e tyre ndriçon përpara është pra Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka anta ala kulli shay'in qadir. Sura Tahrim ayat 8. Rabbana atmim lana nurana o zotion për sose dritën ton. Wa ufir lana falla gjinohat dhe më kohëtë tona. Inne ka ala kulli shenë qadir, nga se më të vërtetje i plot fëqishën për gjëgjë o zotion. Njëzët do t'i afruan në zjarët, normal, pastaj do t'i larguan pra prej ti si pas punëve që i kam bërë. Ata ndohën në të rëlloje, ata që shpëtojnë pa u prekur, pra nga zjarët shpëtojnë shëndosh dhe mirë. Ata që shpëtojnë të gërvishur nga gjembat dhe kambëshet e gjëhnemit. Ata që të dohidhe në zjarë. Pejgamberi alayhis salam në hadithin që ka transmetuar Imam Muhammedin e Musnedin e tij, hadithi është i vërtet, thot pejgamberi se vendoset siratin mbi shpinën e xhehenemit, në të kaxhemba si xhemat e Saadanit. Pastaj do të kalojnë njerëzit. Disa shpëtojnë të sakt pa prekur, disa gërvishën nga xhembat dhe disa bllokohen atë nga që i u fiket drita në urën e siratit dhe disa do të shtyhen në zjarmin e xhehenemit. Kuptimi i hadithit është se prej atyre që do të kalojnë në sirat janë ata që shpëtojnë pa u prekur, pra prej dënimit dhe mundimeve. Dhe disa prej tyre pra do të gërvishën, që do të thotë do të përjetojnë disa djegje në mbi urën e siratit, ose disa prej tyre pra do të ufiket drita dhe do të rrëshasin, Allahu na ruaj nga humbja dhe dështimi. Pra kështu do të jenë gjendja e njerëzve. Hadithin e Abu Said al-Khudri radhiyallahu anhu se pejgamberi ka thënë për urën e siratit do të jetë rrëshishme në të kokamxha dhe normalisht ka gjëra të frikshme, ka gjemba të mëdha si gjembat e Nejdit, pra që i suan se Adan, lloj druri me shumë gjemba. Besimtarët do të kalojnë sahab dhe mbyll syt si rofeja, si era, si zogu, si kuajt më të mirë dhe si deve do të kalojnë pra këtë urë të siratit. Disa shpëtojnë të paprekur, disa prej tyre gërvishën nga gjembat, disa lëshohen nuk mbahen dot dhe disa do të shtyhen në zjarmin e xhehenimit. I fundit pra e kalon urën e siratit duke u zvarritur. Hadithin e transmeton pra Imam Bukhari dhe Muslimi në Sahihun e tij. Gjithashtu pejgamberi alayhis salam në hadithin e transmetuar Bukhariu dhe Muslimi thot pejgamberi Allahut pra se gjembat të cilat ka sirat janë shumë të mëdha, sikur se thot pejgamberi alayhis salam, ndërkohë në xhehenem do të ketë si do të ketë grepa si gjembat e Sadanit, do të thonë
Ai keni parë, thotë pejgamberi sa gjembat e saj, njerëzit thanë po, pejgamberi sa tha, këto grepa do të jenë si gjembat e Sadanit, por askush përveç Allahu nuk e din se sa janë në numër. Ato do të pengojnë njerëzit sipas veprave të tyre. Disa do të bien dhe do të mbeten për gjithmonë në zjarr, të tjerë do të marrin dënim pjesë-pjesë dhe do të dalin prej zjarrit e do të ketë prapë të tillë të cilët megjithatë do të kalojnë dhe të shpëtojnë nga ura e Siratit. Njerëzit do të kalojnë burrin e Siratit me shpejtësi normalisht të ndryshme. Ata do të esin si pas forces ndryquese i dhe imanit që e kanë. Pejgamberi s.a.w. ka përshkuar gjenin e tyre në esi duke thënë, ura e Siratit është si tehu i shpatës dhe është e rëshqitsme, po, atyre u thuat esin si pas dites, pra në urit tuaj. Disa do të kalojnë me shpesin e rënjës e yllit, disa do të kalojnë me shpesin e erës, disa do të kalojnë me shpesin e përpëllicis e syrit, e disa duke vrapuar, disa duke kalojnë si kur janë të ngarkuar e të lidhur, dhe duke esur me hapat të shpejt në bas të veprave të tyre, dhe disa të kalojnë besimtarit që e ka nurin, besimin, dritin, të sa gjithë gjishti i madhi këmbës, i cili me njënë në dorë kapat dhe me tjetër në dalet, me njënë në këmbë bën një hap për para dhe me tjetër në dalen, me njënë këmbë pra bën hap për para dhe me tjetër në dalet dhe disa të kaploj zjarëj, të gjithë të shpëtojnë e pasi shpëtojnë thonjë lavdrimi i Allahut azza wa jall që na shpëtoi pra nga ky tmerr i madh pra prej zonës të xhehenemit pasi të pam ty pra xhehenemin vërtet që Allahu azza wa jall dhroi atë që nuk ia ka dhruar pas kujt pra prej neve. Hadithin e kanë nxjerr pra Imam Baihaqiu në Shu'abul Iman dhe Hakimi në Mustadrakun e këtij hadithi është vërtet. Fjala e pejgamberit selam si tehu i shpatët është do thotë se është shumë e hollë dhe e mprehtë, është e rrëshqishme që do thotë rëshqet shumë dhe nuk qëndrojnë dot këmbët mbi të. Kurse fjala pejgamberit selam disa ecin sipas dritës së saj, do thot shpejtësia e secilit person do të jetë sipas forcës që lëshon dritat që ka përpara. Kjo dritë është varësisht nga veprat dhe imani i njeriu. Nëse fjala pejgamberit selam me shpejtësinë e rënjes së yllit do thot shpejtësia ti do të jetë si shpejtësia e yllit kur ai bie nga qielli. Me shpejtësinë e erës është për qëllim shpejtësia e erës kur ecën në atmosferë. Disa do të kalojnë sikur të janë të ngarkuar e të lidhur, është për qëllim pra ecja e shpejt me hapa të përafërt. Besimtari pra ka nurin e tij te gishti i madh, ku do të ketë pi besimtarëve që te gishti i madh i këmbës do të vendoset drita. Pra, pak dritë nga sesilat e shumë i pret, ndërsa këmba i rëshqet, edhe me një këmbë kapët, me një këmbë pra rëshqet. Normalisht, pasaj të gjithë të shpëtoj, po të gjithë i manë lidhë të kalojnë urën e siratit, dhe normalisht kjo është falëndërin nga Allahu Azza wa Jalla dhe ata falëndërin Allahu Subhanahu wa Taala. Pasi të shrihet normal ura e siratit dhe vendoset sirati, i pari që do të kalojë këtë sirat duke ecur me nder, duke u ruajtur prej çdo rrëshqitje është pejgamberi alayhi salatu wasalam. Pra Muhamedi alayhi salatu wasalam të sinë do ta ndjek pas umetit të tij siç ka thënë pejgamberi Allahut në hadithin që ka transmetuar Imam Buhariu dhe Muslimi në sahihun e tyre. Ata do të ngrihet ura e Siratit mbi xhehenem e unë së bashku umetin tem do të jemi pari që do ta kaloj. Ati do të flasim vetëm të dërguarit e Allahut për alejhi selam, duaja e tyre ati do të jetë Allahumma sallim sallim wa Allahim shpëto shpëto. Dhe pejgamberi selam normal lutet për umetin e vet mbi Sirat. Punët e atyre që do të kalojnë mbi Sirat do të ecin me ta. Normalisht disa prej tyre do të kalojnë si shpend, disa si era, disa si vetëtima. Pejgamberi selam do të jetë mbi urë dhe do të thotë Allahumma sallim ose të shpëto shpëto. Gjithashtu pejgamberi selam ka thënë i pari që do të kalojë prej jush do të kalojë me shpejtësinë e vetëtimës. Pastaj do të kalojnë si era, si zogu. Pastaj do të kalojnë si ata që janë ngarkuar me barë mbi shpinë. Me ata do të ecin edhe për punët për e tyre, kurse pejgamberi i tyre do të jetë në këmbët mbi sirat, duke thënë Allahumma sallim o Allah shpëto shpëto. Do të kalojë ata derisa punët pra e rrobat të jenë të pafushishme dhe të vi pra burri e të mos ketë mundësi të ecë vetëm se duke u zvarritur mbi xhehenem. Transmeton Imam Muslimi në sahihun e tyre, normalisht kuptimi i hadithit pra njerëzit nuk janë në lloj njësoj në fuqitë e tyre kur të kalojnë mbi sirat dhe varësisht fuqia e tyre pra do të jetë sipas veprave të tyre dhe normalisht ata që do të kalojnë urën siratit të zvarritur zhogazi do të jenë ata që kanë iman por që kanë bërë shumë pak punë të mira dhe kanë gjunohe. Disa prej punëve të mira do të prezentojnë në urën e siratit, duke ju bërë dobi vepruesve të tyre. Për atyve punët mira është pra lidhja farefisnore dhe amaneti që ndrojnë në dy anët e urës e siratit. Pra, djathtas dhe majtas. Ka thonë pejgamberi alayhis salam në hadithin që e ka shënuar Imam Muslimi në sahihun e tij,
nga Abu Huraira radhiyallahu anhu se pejgamberi sa ka thënë pasaj dërgohet amaneti dhe lidhja farefisnore që do të qëndrojnë në dy anët e siratit, në të djathtë dhe në të majtë. Kuptimi i hadithit amaneti pra është e kundërta e tradhisë, largimi prej mashtrimit dhe tradhisë te pasuria, fëmia, punët, profesioni dhe lidhja familjare është mbajtja e lidhjeve mes farefisit dhe bamirësira kundrejt tyre. Edhe këto gjëra do të jenë pra prej shkaqeve që do t'u lehtësojnë njerëzve kalimin e siratit, do t'i lehtësojnë njerëzve pra kalimin e siratit dhe mos të ngarivishin nga gjembet e urës së siratit dhe xhehenemit, Allah e ndrojë. Andaj secili njeri, secili besimtar kur i dëgjon këto hadithe, këto gjëra të frikshme, nga të cilat normalisht friksohet njeriu, pra e paramendon veten e vet, çysh është duke qenë në këtë vend të mërshëm, ku të kalojmë urën e siratit, do të shohim te xhehenemin e zi, të ardhë, zjore i cili gjehnem vlon, flaka ati ngrihet lart, e normal, ka mundësi që të jodhon të djem për atyre që zvarriten, duke u tërhequr, do mëmë për me kalu gjehnemi, ato urnë e siratit, dhe normalisht keme pa krijesa që ke para teje dhe do të bijen, ku i presin zebanit e gjehnemit me kamxhika dhe kështu me radhë, dhe ata lëshohen me fytyra të rizjarme të gjehnemit, nëse këmbët umbesin lart atyre. Dhe këto janë pamje të mërshme, shumtuara dhe të frikshme, mirë po do të ketë edhe vërshësi të panumërta. Dhe krejt këto gjëra, pra, janë të frikshme, krejt këto gjëra ka përshkundetoj Allah ose që nështë ta ka mendje dhe zamër e cila mendon dhe logikon edhe friksohet Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe normalisht, nuk do të hynë në gjënetin e Allahu ose, por os ata që kanë dekë si monoteist, po së ata që e kanë adhuru Allahun Azza wa Jall, nuk i kanë shëqyru e ti asgjë në adhurim, dhe normalisht ata së cilët jenë lëgu nga haramet dhe gjunaat, kurse në gjehnem du t'jenë përgjithmonë idhujtarët edhe munafikët. Allahu në ruajt nga zjarë me gjehnemit, Allahu në mundësof me kalu urën e siratit, Allahu në forcot këmbët në këtë ditë të vështirë, edhe në mundësof që ti të kalujnë këtë qështje me rahmetin dhe mëshirën e ti. Ayyidi masmiri walhamdulillahi rabbil alameen.